Do 30 milion. Për 5 minuta, po, Po, bjeri, as bjeri, nuk e apo. uli. Hmm? Po. I kam marrë. I kam marrë. Po mi heq, mi qu ke shtëpia, s'kan hy me naj bank ato. Po vllai, Bora Zemani ka marr 15.000 euro vetëm për me përmend emrin Alex te Top Channel, se s'paguajnë taksa. Marrë Bora si lek. Se s'paguajnë taksa këta që kënojnë nëpër koncerte, ro. A do vini të ne me kërku taksa të ne tiktokerat që rrim gjithë ditën këtu tu lyp me marrë një Luan. Ku a Luani? Si Luanin ka 7 vjet se kam pa. Se si merrni taksa lypsave në rrugë. Si marrin taksa? Shkoni. Po ti s'ke kam ik pa pagu, kësa, Merrni harroj. taksa. Merrni Po ti s'ke kam ik pa pagu. Atyne. Jo, unë kam e Po s'ke me pagu, ik, unë jam s'ke e me ik nik. pa pague. Po si 15%, e 50 na i merr TikToku, 15 i marri shteti, 35%. Djali! S'kem ka me ik pa pagu. Në botë. Ke maru Do i punë. paguaj. Do i paguaj. Ua, zek! Po, unë e kam pa emrin ke Kozakut ke Spaku, po s'kam dasht mi thonë gjë, mi thonë drejtë. Rëp Kozaku, te Spaku, Kozaku, rëp, s'ka qa hy Spaku, rëp. Kozaku është me ju fut vetë Spaku. Me qa më kanë thonë, nga fillimi do vazhdojnë ke Kozaku, sepse kanë bo llogarit, që s'ka Qa lashit, o Gerbria, o Bablok. Të li zhivën Alex Visha. Të li zhivën Alex Visha, rëp. S'kan gjujt i lule. Po pasha, ta zemën o zio. Me kjerë follove ke Milan. E kuptoj gos. Rëp të zio. Po pa shpeja më ke i panter borxh, atë ma gjuje. Ke 2 vjet o pa shpeja, 2 vjet ke me atë panterën. Rëp. Po e ke ka problem ty se ta gjuj unë. Rëp. Nësa vetëm kanë borxh, më ka buje qëllëpekur, 4 avione. Sa të ka gos? 200 euro bujo, 350 euro më ka pa shpeja, ja ku është, ka 2 vjet, edhe qesh. 2 vjet. A i heqim shto, o ziur? Heq. Ndau. Go! Po pasha. Ja. Juanin, Zeka, Poe. Sefer, I see you. Narmin, bye bye. O kac, Allah. tani do bëjmë një lojë super lojë. Kush? Ti dhe unë bashkë. Por, Wicked! Hajde ikim, hajde, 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 hajde ikim. shkëputu, shkëputu. Shpëndani qik live në çuna me rëp shtëpi shumë dobët, për 62 veta keni shpënda për kish laçit. Se nuk dalin komentet, si s'dalin komentet, e, komentet janë... Kës, Shpëndani qik me Luan, a e bëjmë? Ha? A e bëjmë me Luan? A gju direktor? Lek kem lek. Në centër, në centër, këta. Cent më cent. Po një net, o bablok, account i ri, ma mbyllën çfarë, nesër më hapet. S'pas kam follow, bona follow, account i ri, hape lojën. Ama gju Luanin direkt, tek loj. Pa, tek loj. Rap ma gjun direkt, hajde më meja një Luan pas kishën e lashit. Pas kishën e lashit e meritojë. Ue, Big G! Hajde, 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 hajde. Vetëm like, vetëm like, vetëm like. Ta rrëmbej Luanin më vdek familja. Ta rrëmbej Luanin. Ue, karam Luanin ti, ue, kosa! Bëj për kish nanoti, për kish nanojt. O Gerbria, gju edhe një rëp nërë tresh, ti shkëputna. Ta shtrëngoj për kish nanojt. Ta shtrëngoj. Jo me mu rëp, jam më i fort, jam nuk vdes si kurrun, jam i pavdekshëm. Kjo është e mira ime, se unë jam i pavdekshëm. Nuk vdes si kurrun. Edhe 80 vjeç do jem i famshëm. Edhe kur të vdes do jem më i famshëm se jam tani. E, ce, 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 ce. Shkëputuni pak. Hospitali Budallejve kundra me, le ta marri Luan mërse jena në hallo, bro. Na, kena i muj pa punë, o, hospitali Budallejve.